Po para se më përfundu këtë ngjarje, janë disa ngjarje tjera që i ka ndodhur Umerit me Abu Ubeiden kur ka shku ku në Kudës. E kemi përmend për me adorzu ata të cilët krishterët qelsat e Kudësit, thot një njeri duhet kështu që i ka përshkrujt cilësitë e Umerit. Ka shku Umeri radiallahu ta'ala anhu në Sham atje në Bejtul Maqdis. Thot ka fillu me i prit njerëzit kanë fillu me ardhë, njerëzit e mdhaj, njerëzit me pozita sana, ka thonën ejna sahibukum, ko shoku juv, e si shë udhejt si juv, se Abu Ubeidi ka qenë udhejt si muslimanëve, ka thonën tash të vjen. Kur ka ardhë Abu Ubeidi, ka ardhë vetë, ka ardhë me një deve të themi kështu të lartë. Umeri radiallahu ta'ala anhu ka shkua dhe ka përqafuën. Ka nejt, janë kry me sejle, se janë kry që ka shku për atë arsye, i thot Abu Ubeidës, që thot shkujmë të shtëpia jote. Abu Ubeida thot, çka ki me shku shtëpi teme? Thot, që thot, po du me shku edhe me pa, ku jeton të ku jeton. Ka hinë shtëpit Abu Ubeidës, çka ka pas me pa? Shpatën, prazmorën, edhe kur që tjetër. Ka arën disa transmitime një shtrat thjesht, thot ku është ushqimi jotë, me një pjesë dhome se ka pas shmefonën një shport, aty i ka pas disa grimca të bukës. Që qështu? Ka thonë pse kështu? Thot, ja emir al-muminin, o prisi besimtarë, që kjo thot në të i kalon atë mëqilin. Qka është jablugu në al-mëqil? Qka është al-mëqil? Pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thonë shembulli i njeriut dhe dynjos, ose sikur shembulli ati personit i cili thot shkon në një hije, pushon pak edhe hec. Çështu thot është dynjoja? Sa ka marrë thot njeri në hije, çështu thot është dynjoja? O i dërguari, o prijesi besimtarë, thot ç'kjo na mjafton me një kuptim me kaluan dynjon. Është mërzitur Umeri radiallahu ta'ala anhu shumë. Kur ka shku në Medinë, i ka dërgu 4.000 dirhem edhe 400 dinar. Edhe personit cilët e ka dërguën me ato pare, i ka dërgu disa të Abu Ubeidit, disa të Muadhit, se edhe Muadh ibn Jabali radiallahu ta'ala anhu ka qenë në Sham me Abu Ubeidin. I ka dërgu të Abu Ubeidit, thot këshyre çka po vepron. Tën notën e gatë, asë një cent nuk e kalon shpit vetë. Shërptorës, merë këtoj që i të filoni, merë këtoj që i të filoni, merë këtoj që i të filoni. E një të gjo ka ndodhë edhe me kënë, edhe me Muadhin radiallahu ta'ala anhu. Krejti ka shpërnda përveç një pjesët vogël, që gruaja e Muadhit ka thonë kemi nevojë shpiton për pak diçka. Kur i ka mri lajmë Umerit radiallahu ta'ala anhu, thot elhamdulillah që Allahu Gjelle wa Ala kalon njerëz t'il halon umetin të. Bile në disa transmetime, thot Umeir radiallahu ta'ala anhu, po e për këtë kështu, krejve thot, në ka mashtru dynjoja, amo Abu Ubeidës thot shesja kalon. Qështu. Krejve thot në mashtroj dynjoja. Kush është të thonë dhe zërë? Të thonë Umeir radiallahu ta'ala anhu, një njeri që uria e kemi përmenë dhe ngjyrën e ftyrës e ka ndru. Krejve thot në mashtroj dynjoja, amo Abu Ubeidën ja.